Paraqitja e prioriteteve të qeverisë, korniza afatmesme e shpenzimeve, harmonizimi me strategjinë zhvillimore të Kosovës, programi për reforma ekonomike e çështjet të tjera janë vetëm disa nga pikat të cilat sipas Partisë Demokratike të Kosovës i mungojnë projekt buxhetit për vitin 2017. E pikërisht këto çështje kanë bërë që partia më e madhe parlamentare të kërkojë ndryshime sa i përket projekt buxhetit. Deputetja nga radhët e PDK-s, njëherë zëvendës kryetare e Komisionit për Buxhet dhe Financa, Safeta Adërgjonaj, ka deklaruar për Tribuna Channel se janë duke diskutuar me partnerin e koalicionit për ndryshime. Këto nuk i kam vrejt që janë në buxhet, por kam pa që është një planifikim jo i duhur, që ka marrë në përfundim që nuk janë analizuar mirë shifrat dhe nuk janë përfshirë prioritetet të cilat qeveria ja ka vënë vetës për obligim. Ne presim që të vazhdojmë bisedat edhe me tutje, të konkretizojmë të gjitha shqetësimet tona dhe ta pastaj buxhetit të jetë në seancë plenare, nëse harmonizohem, vota do të jetë për, nëse nuk harmonizohem, atëherë kuptohet që do të votojmë kundër buxhetit. Ajo beson shumë që këto ndryshime do të ndodhin. Naser Osmani, kryetari i Komisionit për Buxhet dhe Financa dhe deputeti i LDK-s, thekson se është e kuptueshme se çdo projekt ligj i cili procedohet nga qeveria për në kuvend nuk është perfekt dhe pëson ndryshime. Në këtë kontekst, ai ka shtuar se të gjitha lëshimet do të inkorporohen brenda tij. Është e kuptueshme që me qenë se viti 2017 është vit elektoral për zgjedhjet komunale dhe deputet bëjnë kërkesa të ndryshme, sidomos për mjediset prej ngavin për elektoratin e vetë që qënë projekte sa më të mdoja dhe nuk jenë të knaqër me këtë bugjet i cili afrohet për projekte, sidomos për investimet kapitale. Pra ndaj ka kërkesa të deputet dhe në veçanti të deputetve të PDK-s, po ka edhe kërkesat të deputetëve të LDK-s, po edhe të opozitës. Në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se projekt buxheti është duke u diskutuar në komisionet parlamentare dhe se cili komision në bazë të fushëve primtarisë vet, po e shqyrton atë me organizatat buxhetore. Pra nëse do të zvarritet kjo procesi i konsultimit edhe me publikun, gjaj cila është dashur të ndodhë shumë aheret dhe ka pasur një vënes nga ana qeverisë në sjelljen e projekt buxhetit në kuvend, por edhe vetë një shtyrë e cila ka ndodhë brenda Komisionit për Buxhet dhe Financa për shkak të mos dakordimin ndërmjet partnerve të koalicionit. Dhe nëse nuk miratohet, pra zvarritet ky proces, atëherë ky projekt buxhet dhe shumat të cilat janë para par për vitin 2016, për 3 muajt e par mund të shfrytëzohen ato linja buxhetore të cilat janë para par me përjashtim të projekteve kapitale. Projekt ligji për buxhetin e vitit 2017 tashmë i është proceduar kuvendit, ku pas shqyrtimit në përkomisionet përkatëse pritet të dalë në kuvend për miratim. Sipas procedurave ligjore, buxheti i Kosovës duhet të miratohet në pjesën e dytë të vjetorit.